Në zonën e Pogradecit, kalaja e Blacës, një nga fortifikimet më të hershme Ilire në vend, po përballet me dëmtime të vazhdueshme nga kërkimet e paligjshme të arkërkuesve. Banorët e zonës dhe studiuesit kërkojnë ndërhyrje urgjente për mbrojtjen e këtij monumenti kulturor me vlera të rralla historike dhe arkeologjike. Mësuesi i historisë dhe banori i zonës Arben Balashi shpreh se gjurmët e dëmtimeve janë të dukshme në muret e kalas. Ari mbase tregon një nivel shumë më të lartë të zhvillimit, jo se këtu ka munguar, po nuk ka qenë ndonjë, ose të ketë patur ndonjë mirë ari këtu afër që të ketë patur mundësi të kenë zotëruar kaq shumë. Këtu që duket kjo pjesa e ekspozuar, këtu dëmtimet i shohun pra me sy të lirë. Me sy të lirë që këtu ka dëmtime. Pra kanë ndarë murin në fragmente, kështu nuk ka qenë, para pak vitesh ka qenë njëjtë. Sipas studiuesit Ledian Zeqëllari, kalaja e Blacës përfaqëson një ndër qendrat më të hershme të fortifikimit në rajon, me gjurmë banimi që datojnë që nga periudha e bronzit të vonë, rreth viteve 1500-1200 para erës sonë. Futet në ato site arkeologjike ose në ato vendbanime të cilat kanë një interes shumë të madh për sa i përket zhvillimit të turizmit, sidomos turizmit kulturor, por edhe turizmit malor, sepse ka një terren të tillë që mund të markohet dhe mund të shërbejë edhe si vend për vizitorët ose për ata që duan sportin e hiking ose alpinizëm. Kalaja e Blacës ndodhet në perëndim të fshatit Blacë, mbi dy kodra që krijojnë një kufi natyror mes fushës së Korçës dhe fushgropës së Pogradecit. Kërkimet arkeologjike të kryera nga Muzeu i Pogradecit në fund të viteve 60 dhe fillim të viteve 70 zbuluan se fortifikimi ka kaluar disa faza ndërtimi dhe ripërdorimi nga periudha ilire deri në atë romake dhe antikitetin e vonë.